cila është përgatitur me shumë përkushtim që të sjell para publikut gjithë rrugtimin e njeriu që rithemeloi baletin e Kosovës. U bë prirësi i procesit që Kosova pas luftës të bëhet me institucion të baletit, Ahmet Brahimajt, i cili me datën 7 maj të vitit 2020, në moshën 66 vjeçare, u largua nga jeta. Si udhëheqës i baletit kombëtar të Kosovës, Ahmet Brahimaj i çmonte fort ata që e ndihmonin dhe e përkrahnin baletin e artit në përgjithësi. Monografia monumentale me autor Shaban Maxharaj dhe redaktor Granit Kurtin është ndarë në 9 kapitoj, zbërthen shumë nga jeta personale, profesionale e maestros Brahimaj. Vepra, me thekse veçantë, vënë pa kontributin e ti prej drejtuesi institucional. Gazetari Shaban Maxharaj për një periudhë të gjatë ka ndjekur zhvillimin e baletit kombëtar të Kosovës, më pas ka ulumtuar për jetën dhe veprën e Brahimaj. Për gati më shumë se një vit, ne kemi punuar si ekip në mënyrë që të ulumtojmë edhe të zbardhim gjithë veprimtarinë e zotit Ahmet Brahimaj, qoftë si balerin drejtues institucional apo edhe ato peripecitë jetësore që e kanë përcjellë dhe nuk i ka pas të vogla. Monografia ndahet në 9 kapituj ku bën pjesë rrëfimi i zotit Brahimaj prej femirisë deri në ditët e fundit të jetës. Natyrisht tekst të veçantë i kemi dhënë hapësirës ku ka qenë antar i gjeneratës parë të balerinëve që janë shkolluar në shkollë vitin 68, më andej në 72-shin kur u bë antar i gjeneratës së parë të balerinëve prapë të cilët i vun edhe themelët e atij që sot është baleti kombëtar i Kosovës. Një etapë shumë e ndryshme zotit Brahimaj është insistimi i tij që menjëherë pas luftës kuadrit teatrit kombëtar të funksionojë trupa e baletit të Kosovës, e mandej ajo trup e trinç dalgadale shëndrojë në baletin kombëtar të Kosovës, institucion që sot është teatër reprezentativ për kulturën tonë. I lindur më 1953 në Novosel të Pejës, Brahimaj më 1968 u bë pjesë e gjeneratës së parë të rinjëve të Kosovës që u edukua në Shkup për balet. Më 1972 ishte pjesë e balerinëve që Kosovën e bën për herë të parë me trup baleti në kuadrët e atij që aso kohë ishte teatri popullor krahinor. Më 1985 do të bëhej drejtues i trupës. Për vite me radhë interpretua në shtete të ndryshme brenda e jashtë vendit, duke treguar se edhe shqiptarët po kultivonin art elitar. Një nga nxënësit e tij e që sot është paraardhës i punës së tij në krye të institucionit, Sinan Kajtazi, ngriti i lart kontributin e Brahimaj, duke shprehur kështu edhe privilegjin që kishte rastin të punonte nga afër me babain e baletit kosovar. Monografia e shkuar për Sultan Ahmet është një vepër që natyrshëm ka lindur si ide dhe qëllim, duke marrë për bazë edhe faktin se sa të rëndësishëm e kishte ai dokumentimin e aktiviteteve të baletit kombëtar të Kosovës në Berlin. Dëshmi të fuqishme të këtij konstatimi gjenden në sirtare të zyrës së tij, të cilët janë të strëmbushur në foto, gazeta, shkrime. Duke sakrifikuar deri në vetë mohim, Ahmet Brahimaj i a doli që bashkë me miqë kolegë ta bëj Kosovën me baletin kombëtar, institucion që në dekadën e fundit me plot krenari ka dhe në shfaqje gjithandej e Evropës. Në nivellet të tila e la institucionin më 2020, kur edhe ndërroj jetë. Monografia o promovua në përvjetorin e tretë të vdekjes së tij. Për te kontributit të ti profesional, Ahmet Brahimaj mbetet ikon edhe për familjen e ti të ngusht e të gjerë. Në emër të familjes, foli bashkëshortja Brahimaj, Zogza Mulako. Unë përshëndes entuziasmin, punën dhe angazhimin autorit për të ndryshuar personalitetin kompleks të Ahmetit, që nga familja, shkollimi, si balerin, si drejtor baleti, si themelues institucioni dhe në për të gjitha këto faza ka spikatur karakterin e tipi patrioti, të një njeriu modest, të një njeriu me qëndrim të qelit e të një njeriu me butësi të mëndasht e të jetë emocional. Ai ka prekur momentet më të rëndësishme të jetës së Ahmetit, hapat e parë të karrierës, tutje ballafaqimin me sfidat e deri të shpërthimi i profesionalizmit e ndërtimi i karrierës si krijues i baletit kombëtar të Kosovës.
Sopranoja, artistja skenave botrore, Besa Lugiqi, e shoqëruar me piano nga mjeshtri, kompozitori më i njohur, Valton Beqiri, përmbylli ceremoninë e promovimit të monografisë. Të ndëruar shikues, kështu dal nga dalë rëmë dhe tek fundi emisionit për mbrëmjen e sotme. Ne do të shihemi nesër në po të njëjtën kohë, deri atëherë, miru pafshim. Miru pafshim.